Ka dalim kër njeriu e ka firme në vetë dhe ka dalim kër njeriu është punëtor dhe dhe të rëhët me shku pas një firme, me pasu firme. Nëse një firme ka punë halal 99-95%, por ndonjë herë, a e nuk e kader për halal për harmë, sepse se ka parimin e fesë për bazë, shkon punon në për vendet që fetarisht nuk është në regull, nuk është e liuar. Se fjala vije në për kazino, në për diskoteka, apo në për faltore të të tjirve, në të cilat të bëhet kofër Allah, të të zë u gjelë. Në kësa raste, fontori, dohet me shikumë nëse ka mundësi mes me marrë pjesë në atë punë që e bën, është shumë e mirë së ardhur, me mirë kuptim, me shefin. Po nëse nuk e të lërën shefi, ja e rëzikan, ja rëzikan vendin e punës, atëherë a ishkan punën, por atë shumë parash që e mërë atë, të, nuk e shtin gjepë dë vetën, por e jepë si limoj sadakat dikën tjetër. Ndërsa, A i cili është pranare firmës dhe vetë, dhe ka firmën e vetë, a i nuk bënë më shku me pënune për vende në të cilat zbret hithrimi i Allahut Az-Zawajjel. Allahu e din më së mirë.